pa fakte, pa baza, jam dënu 8 vjet burg. Më kanë marrë, më kanë qënë qafë barit. Hyshim 400 metra në tokë, temperatura 30 gradë. Unë kam lindër me 23 shtator i 1959. Fshati Petresh, komuna Bredashesh. Unë jam arrestu me 4 majtë 88-ës, një ko që ishte dhe baba i arrestu mën, po atë vitë 88-ës. Aje e vundë dënimin në burgën e Sarandës. U dënu për herë të 40 vjetë burgë. Në atë ko, më dënun dhe mu 8 vjetë burgë agitacion e propagandë. Me 4 majtë 88-ës më arrestojnë edhe 6 muaj hetusi. Mas 6 muaj hetusi, pa fakte, pa baza, jam dënu 8 vjetë burgë. Kanë qenë metodat më të shenëzore. Edhe gjatë hetusis që më thirte, më ka lidhë ka me durë, edhe në fund ka thonë për anak të akuzën se të të kaloj jetën në përbugje si që kaloj jutatë. Edhe kam thonë, nuk kam fëll fare me këta persona që keni marrë ju dëshmitar të rremë. Mësi marrë jetusin, më dënajnë 8 vjetë burë. Si kam marrë dënimin 8 vjetë burë, nga Gjukatë Elbasanit, më kanë marrë, më kanë qënë qafë barit. Burgu më shnjezor për të gjithë shqiptarët që rrishën matë burë. Kushtet e burgut ishin shumë kushtet këqija. Hyshim 400 metra në tokë, temperatura 30 gradë. Dhe bojën normën, ishte norma 6 vagona. Po mas bojën normën, të meshit të fuqin birutës, birutësat ishin me ujë, kalon me aktet në dimën, sa dora që kam unë. Kujto dhe rast, nuk e kisha bojën normën, edhe më thonë ti të hyshim birutës. Futën birutës, rritë 20 ditë, pa bukë, pa ujë, mas 20 ditë në djerin, e raskapitur, edhe futën prapë galeri. Kushtet e fjetjes ishin 20 santin dhomat që flishim, që s'kishim ku sorëllatëshim me njëri tjetrin. Torturat më shenjëzore që mund t'i bësh njeriu, kampi që Afusbajti ka pas. Unë s'pata fatin që të rrish shumë në burg, po kampi ishe shumë i keq. 78-ën duket në gjoja atje, edhe i kanë tërhek të burgosmit me kavo. Makine, zvarë se nuk boshin normën i dzeshin nga kampi i burgut, edhe i të ishin zvarë. Kontrollat ishe shumë të repta. Hyshim galeri, boshim normën, delshim, në kontrolloshin, qizmet në i hishin se kujtoshin mas se ne kishim një jonë, edhe hyshim kampë se nuk kishim po të shkoshim neve. Ata pecet lakta, a i piriti më, të lomë të raskapitëm gjithë nuk kishe mundësi, më që të folqe edhe me shokun që kishe afër sepse ishte kampi më i keq. Besën gjithë Shqiprinë. Masi kam dal nga burgu që i bona 4 vjetë i gjusë qafë barit, kujtohet, tregon të gruja, ka mërë thira së tha, 3 dit e 3 net rrugë, tha se nuk nga mreshin shoferat, sepse jeni familje të prezgutumësh, jeni armiqtë e popullit, edhe kishe ne 3 dit e 3 net në kampi qafë të barit dhe kishe ne gjithë na dhe ke stolat aty ku kishin i dhomë që poshim takimin edhe ushimet ja kishin u dhe kishin thonë nuk takojnë që të vishti takojnë që të burë këtu sa është amiku poplit vjen edhe i herë tjetër gruja i kishin thonë grus i kësa jash në pun për i thotë gruja do vi që të takoj thotë jo i këthot sa në pun thotë a jene si duket mëse ka qena i ras që im kanë pas majtë në Birutës. Edhe gruja ka shpi pam taku. Gruja ka qenë me 3 fëmijët, edhe fëmijët ishin të vegjël, edhe janë këthy pam taku mu. Sirajë në burkë në 88-ën, edhe baba në burkë, familja ime, ase për kratë e njëri, kishe i vladë vogël, gruja me 3 fëmijë, edhe
kemi jetu mos më keq, ishte Zoti i madh që na pa ne, që u prish sistemi, edhe erdhëm që ndërtum jetën. Unë jam lëru me 11 janar të 91-shit. Jam lëru nga Gjero Kastra. Jeta jonë rodhi, baba lëru në ndorë, se ishte edhe baba në bulk, të 90-s u lëru baba në ndorë, sepse po prishë sistemi komunistë dhe babën e lëru nga mosha, që ishte mosha 85 vjeç. Gjithë e gjithë boni 30 vjetë bulk. Familje ime kishte i prezgutim shumë të keqë, sepse baba në burg edhe i birin në burg. Prezgutimi ishte sepse ishte vetëm me jetu për i co bukë.